Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken do të vizitojë në shkurt Turqinë dhe Greqinë në një udhëtim që de facto po kthehet në një mision ndërmjetësimi për uljen e tensioneve mes dy vendeve. Përplasit Athina-Ankara shqetësojnë palën amerikane sepse tensionet vazhdojnë për muajin e 10 radhazi dhe kanë të ngjarë të përshkallëzohen pasi Turqia dhe Kipro, një mollçeri mes dy vendeve, janë në periudhë parazgjedhore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë frikë se situata mund të dalë jashtë kontrollit nga një incident i paparashikuar, në det apo në ajër, dhe aq më tepër që avionet luftarak do të kalojnë çdo ditë në Egje. Mundësia e një aksidenti është reale, siç tregohet nga përplasja e një mjeti lundrues në rojes bregdetare greke, dhe të paktën tre skafe të rojes bregdetare turke në far Moskon i Nisi. Ashtu siç bëhet me dije, kreu i Departamentit të Shtetit pritet të ndërmarrë një udhëtim në Europë pas datës 17 shkurt. Raporte të pakonfirmuara thonë se Antony Blinken për bisedime me ministren e jashtme gjermane, dhe më pas ndalesë radhës në turneun e diplomatit amerikan pritet të jetë Ankaraja, ku ai do të zhvilloj bisedime me ministrin turk Mevlut Çavuşoğlu.